Vleshet ishi theke dolori i vlej Fatmirit e kama Feridi, ishi e ka i... Feridja, si Hazizi. Ne nuk kemi as drita, as rrug, as e gja. Nuk ka vodor kërkush në këtë zonë fare, pavarësisht se është zonë turistike fshati Skurej. A shumë e vështirë me lëviz, bile bile nuk lëvizet më mirë me thanë fare. Se a është këtë gropa, këtë rruga e dëmtume. Po hikin dita ditës sepse nuk kanë që ven. Rrugë s'ka, drita s'ka, gjana s'ka. 12 mujtë e vitit ne po thuj se kemi vetëm 6 mujtë drita. Premtime ka pas sa dush, por nuk e në realizu asë një. Problem sa dush, sa si njërzit gjithë kanë hajtë me shpaja, me shiroa, me gjona, si nuk kanë gjithë rrugë tjetër. Ka ka shësa vite se këto kushtë investim rrugë nuk basë, pontora, sa si gjona. Nuk më mëllat asë i herë. Edhe drita këto skena, na paguim internetin 25.000 lek, na drita skena 10 dita mujtë, për 10 ditë na paguajmë internetin kot. Na paktën veç për drita për rrugë na kena vujt. Si fshat. Na jetëm kot. Un kot se mi vjetim 77 vjeç. Po në tjerë kam reja, kam grur, kam një për një. Pash zotin. Ne me na thonë, hajde na një mori, pa lek vje, lek froku e një mëj. Unë marë për ditë kalemet e shkollës. Nga latë të ishim në Skuri. Kush ndorë nuk ka vunë këtu asë një herë. Asë dalin pëndorët e mërmajtjes, asë dvje bashkija, asë dvje kërgusht. A dëmë të mjetja? Dëmë të mjetja, bëllë për ditën e rrullim mjetin. Shkëk e firma të për me rrullim. Problem ashtë se nuk kena në ditë po tre jë, pa të. Nësa herë të frejmë rrasë, se bërë i shi, nëjna pa drita. Jo normalës në ashtë asë i herë, se tre i shë pa drita, nuk... Se ka mi që normalë. Pashtin në marrë shkudzimin me në shuti, të të vinë unë si pashtë të vjeqë. Pashtë gullë fi ka delë.
Așa se iau mușcă în mine, capitan.